Për të dytën herë, shpërthritur kërkesa, kryetari i këshillit nuk po e mbledh këshillin, siç është në detyrën e tij. Dhe sot këshilli ka vendosur një treta, e cila shpreh vullnetin e majorancës, pra të grupit të PS-s dhe të LSI-s, ka vendosur të shkojë në këshillin e vetë dhe aty të shpreh vullnetin e vetë. Unë sa po jam njoftuar nga sekretari i këshillit, i cili është i partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, po, se janë mbyllur dyert, madje janë ndërruar bravat e kështu me radhë. Nuk e di, s'kam qenë në vend për ta verifikuar. Ne 11 do të jemi aty. E qartë. Për të shprehur vullnetin e 31 vetave që përbëjnë kundrejt 24 që reduktohet tani këshilli i përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe koalicionit djatë, për të shprehur vullnetin ton lidhur me shkarkimin e kryetarit aktual dhe emrimin e kryetarit të ri të këshillit.